Ishim te viti 2011, kur veç e ke marrë edhe çmimin piktura më e mirë e vitit. Për cilën piktur është bua fjallë edhe cila është historia e kësaj pikture? Ka qenë, kom qenë klasë 2011, 2011, dhe më thonë, ka qenë një konkurs që ka bu Komuna e Prishtinës për ndotja ambientit në krye qytet edhe kujdestari klasës që e përmenda ma herët. Normalisht, unë jënë konë aty gjithmonë, une pikturë që ka pas me vizatime, edhe i kushtojsha krejt bre dashnin, as nuk hajsha, as nuk pisha unë për me bua dvepër. Edhe doha mira krejt thjesht, i blejtëm, edhe bona pjesën e krye qytetit të palatit i nistash, një borni, qatë pjesë e kom e pata pikturu, edhe beturina që qështu ka qenë një pikturë këgja e madhe, një me një s'ka qenë pikturë, po ka qenë vizatim realisht edhe të shumë fështirë se me hije me. Edhe po ekspozohen në teatrin kombëtar, janë ekspozu punimet. Edhe po marim pjesë në kujdestari, dhe më thonë kanë qenë disa shkollat të krye qytetit. Edhe ishtë se cili kujdestare me nëzansin e veç ka marë pjesë. Edhe po thot, ishin gazetartë, edhe po thot, çmimin e ka fitu vendin e parë në krye qytet, të fiton Blinera i Bishi, edhe unë së pëllëvizi he që kisha dhe në hanën me veti, edhe hiq kur gjoha dhe në hira parë që bashkë ashtu para medjave isha në zonë, se normalisht marja dhe pak zdo isha tisha qitasha. Edhe nana mbrapa dhe adin ata po kërkojnë kush në zonë, që e ka bo, mi thonë 2-3 fjali, edhe une heq, s'po dalë, po më vjerë marë, pja bo jo, adin. Këtë stari më thotë, Blinera, hajde, adin, une, jo, po më vjerë marë, s'po du, se këmë bon, adin. Edhe nana, apo del, edhe në dhe më kapit s'ku në kra. Kështu, edhe në ko gja shumë, edhe unë jëmë shku krejt e ko qetë, sikur në kina, edhe në strikt. Edhe kom vazhdu, përshëndetje, a kom njësë si jom nalë, ma prej ati momenti, s'di shumë ka punu goja si robot. E kom prezentu pikturën, këne i kisha dhimëtën e dorës që e mora një. Edhe qështu ka qenë historia e kësaj, une nuk e kumbo për me fitu, sëse kemi di që është garë, së së nga tërgojsh, nga tërvish me marë pjesë, tjeshtë jam mundu maksimalisht, edhe ka qenë, e pa ta fitu vendin e parë në krye qytet për pikturën do t'ja ambientit.